mene se vazhdon kështu në edicionin tjetër veste epizodi Meta, do t'i kishtu e rrë një 20 kile. Përsa, u akuzova prej kolegëve deputet, sepse pëmdu këta dit ka qenë një seancë gjatë, edhe maraton, edhe kemi ngellë për një kod gjatë, pa hangër, dhe të ishim për ma mirë, na i kishtë dhonë neve se sa që e aqove ministrit, po kjo dhonja e këtyne smokave, qipsave, ministrit të financave e ka pas një simbolik, sepse e kemi lidh me ato që e ka shajtu që kënë dhe ka thonë që ma mirë kishë qenë, kishën paguar ushtor që me luftu, se sot që tash duhet me pagu veteranit ushtrisë lirimtare, kjo ka qenë simbolika se ti e një fmi që nuk din ma shumë edhe që ma mirë kishë pas me qenë, me qëndru në shpi me hongër, smoka, qipsa, kikirica, se sa me ardhe dhe me prezentu një minister të Republikës. Nuk i ka hapa ato pakot me qipsa dhe me smuka? A se keni përcjell më? Se kom përcjell, po, e jemi a ka qenë me shku në bazë të asaj simbolike dhe momentale ka qenë kjo një dhja. E ishin prodhime vendore ato, apo? Vendore, po më duket, se në për ministrë, po për ministrë, së konë më rëndësi edhe që fare në konë.